Të drejtat e punëtorëve kontrollohen dhe mbikëqyrohen nga të paktën dy mekanizma qeveritare, Inspektorati i Punës dhe Administrata Tatimore e Kosovës. I pari ka për obligim të kontrolloj të drejtat të punës, ndërsa administrata kontrollon nëse punëtorët janë të regjistruar në regjistrin tatimor, nëse atyre po u paguan taksat dhe nëse atyre u paguan kontributet pensionale. Muaj më parë administrata tatimore e Kosovës ka lansuar një vegz në faqen e saj ku punëtorët mund të kontrollojnë nëse punëdhënësi është duke u paguar tatimet dhe trusit. Vetëm duke klikuar me numrin e rritërnëftimit, punëtorët e kanë mundësinë që të marrin këtë informatë. Kjo ka mundësuar që punëtorët të kenë hapësirë që të kontrollojnë nëse ligji po respektohet. Në janar, Kallëzo.com ka lansuar fushatën me të cilën i inkurajon punëtorët që të identifikojnë shkelje të tilla dhe të njëjtat t'i raportojnë në Kallëzo.com. Javën që lam pas, në platformën Kallëzo.com është raportuar se një kafeteri në Prishtinë nuk ua ka paguar kontributet pensionale punëtorëve të angazhuar në këtë biznes. Për shkak se ankesa kishte të bënte me aspektin tatimor, ajo është bartur në administratën tatimore. Rasti për trajtim është marrë nga drejtoria e dytë e ATK-s në Prishtinë. Udhëheqësi i ekipit të ATK-s është Agim Rama. Ai ka caktuar dy inspektorë tatimor, të cilët do të verifikojnë pretendimet ankimore. Shëndetje koleg, sot kemi një ankesë për një tatim pagues. Arsyeja e ankesës është se kemi informata se ky tatim pagues nuk ka bërë deklarimin punëtorëve, ashtu s'ka paguar tatimin burim si dhe kontributet pensionale për këta punëtor. Për këtë aktivitet jeni përzgjedhur ju dy si inspektor për të bërë vizitën në teren, si çdo herë tjetër edhe gjatë këtij aktiviteti ose gjatë kësaj vizite, i bëni regjistrimin e punëtorëve dhe pastaj i krahasoni me punëtorët të cilët janë deklaruar në ATK. Unë për t'ju lehtësuar ose për t'ju bërë më të lehtë krahasimin e punëtorëve, ku jep gjendjen e tatim pagusit me deklarimet e tij për vitin 2022, si dhe listën e pagave të cilën e ka dorëzuar në ATK dhe në trustin pensional këtë tatim pagus. Me kaq ju mund të filloni dhe të realizoni vizitën të tatim pagusit dhe për hapa tjerë vazhdojmë masit të realizohet vizita. Pas i marrin detyrat, dy inspektore tatimor nisën për t'i verifikuar thënjet në ankesë. Bartëse e kontrolit do t'jetë inspektoria Albina Sekiraqa. Pas pranimit të detyrave nga udhëheqësi i ekipit për të vizituar një subjekt biznesor sipas informatave nga palët e treta, ne po fillojmë që të zhvillojmë këtë aktivitet dhe të verifikojmë numrin e saktë të punësuarve, mbajtjen e tatimit në burim për të punësuarit dhe kontributet pensionale. Sipas informatave që ne posedojmë, aktiviteti i këtij biznesi është gastronomi. Si zakonisht kafiterit janë bizneset ku më së shpeshti konstatohen shkeljet të drejtave të punëtorëve. Mos pagesa e kontributeve pensionale është njëra nga shkeljet e cila haset shpesh në këtë kategori biznesesh. Për të parë nëse biznesin e fjalë po i kryen me kohë kontributet pensionale, dy inspektorë të ATK-s nisin kontrollin. Ekstra fort atë. Se jane, a jene mirë. A e do përme. Inderum, jem inspektor për administratës tatimore. Kena me bërë një vizitë rutinore. Jena në kërëzisë në kamera, mirë po kapët vetëm puna e atë kësë inspektorave. Falem derit. A e marëm një ekstra portë ose ki mundësi? Si jene? A jene mirë? Punë të se po shkojnë, apo lodhën e? Ka njësë. Më në gjallë, sa shumë dhe të ure. Shumë dhe tje? Albina? Është një vizitë rutinore? Pojna. Lidhër me aktivitetin që ju zhvillani, numërin e të punësuarve, deklarimin e punëtorëve dhe çështje të tjera lidhur me biznesin. Pas i marrin të dhënat e para, inspektorët ju nevojiten të dhëna më të detajuara duke përfshirë analizimin e të dhënave të raportuara në ATK dhe atyre që hasën në teren. Për analizë, merren edhe kontratat e punës. Lidhur me strukturën e punësuarve, sa punësuari keni, ose kontratat e atyre sa shëmbrojnë zakonisht të këtë biznesi juj? Me kontrata e në krejt, asë një nuk për të kontrat, ne se në normal në një që velem punë që për i së
zakonisht profesionale në java duke qenë puna jo nëse marrën një tri tani mirë vesh me ka rrugë sa nëse marrën duke qenë të po vjen dy ditë po et super sa pra po se ti atë kanë këtë kontrata që s'ka jo me letë ok një vresa me sa orare funksionan lokali me dy ndërrime të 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 A keni mundësi tash gjatë momentit të vizitës me najsil identifikimin, nuk kanë kartën identifikuese të së cilë të punësuar, letër njoftime? Po, kiko, që për bjena e bjena të zyjës krejtë. Të punëtorve që janë prezent? Po, që janë prezent, jam marrë në njështë. Po, nëse ke mundësi. Biznesi me përjashtim të punëtorve e qërishtës e kishte filluar punën i ka të regjistruar të gjithë punëtorët. A kemi letë njoftimet e gjithë të punësuarve që janë këtu? A janë përshirë edhe kuzhinjarët? Po. Qëta punëtura, lene për mujnë e nëmëtura për dhe... Nëmëtur janë... Vajtën, mujnë e vajtë? Nuk e di, pëse qëta dhe të punë, dikon nëmëtur janë tri, dhe një 2-3 që janë tri. Nuk janë punë maherë. Po i shatë të shiku janë 5 këto dhe në kuzhinë sa duhet të qenë 2 në kuzhinë. Po ta është rritë në më bejtë njove rritë. Se dhe një ura është qëtë. Në në patë më ura që më jadarë. Sa janë në të gjithë arru? Në periudën e fundit janë 7-10. Në të dhe një? Mu jenë në torë. Në torë. Mujin të torë. Nështë të mërë. Qëpër shumë se një? Vaj edhe në mujin e dhejtë që kërë njësë. Shumica borë, shumica e mërë. Qëpinu më të dalë ju? Ja, të dyja e në treja. A me jemi të ndodhë dhe të të ndodhë. Që të dyja e në treja. Sa tre e në kolë të tri. Shtatë fundit që të. Tri ka mirë të poshtë në tri. Që i këta morë për dhe të rrë. Kjo zonja është në kuzhinë, apo është kamarire? Ja, në kuzhinë, jo hata. Në kuzhinë. Kjo është kamarire? Kamarire. Po? Po është kuzhinjarë. Edhe kjo e kuzhinjarë? Ja, shankiste është. Okej. Shankiste. Kjo është është. Kamarire. Kjo kuzhinjarë, dhe kuzhinjarë. Përpresim edhe kontratat edhe është në lidhët. Në apos përse në të vëzit e... Në pas punë në shimë bomë para një ove. Në pas në këta e kena. Në është ta kopje të kënë një dekonë, nëse të skanume. Po, mëre, jo mëra të hazërë, në që më në vëzë printohën. Me ti e në kanë mëra ta. Se në të vëzit e kërë bërë. Për janë ljubë ato testet psikofizike, psikike, zebrezo, mi e për psikiatë e këtë njësë. Në një të torë ka fillu me tina. A është rejma? A i qike i... Po. Qoqë. Qoqë. Është ta këteva, po? Se? A këtev? Prej datës një që shorë. Dhe janari 2022. Janari 2022, mirë është. Në hiu. Po. Prej 1 tëtor 2022. Dhe po këto nuk e kemë. Këto nuk e kemë, apo? Shtam, shtam që e nuk e kemë.
station e forcës vetëm. A po e shuni një lëng që mi dërgu dhe të kontratat e tjera? Në mi e mi dërgan kontratat e punëtorve që kanë fillu punën prej mujë të torë. Jo të tjera. Po, mi po e dhe këto se do të në përcil deklarimin. Tjetër. Për momentin vetëm këto. Vesh këto. E-mailën? Albina.sekiroqa Albina.sekiroqa et atk diskasa.ra. Ok. Edhe unë të kam një mail të uj. Ne? Po? E gmail.com. Mirë, na po e mbyllim vizitën, andaj pjesën tjetër e vazhdojmë zyrën në bazë të aktivit. Po mendoj të informata që na posedojnë në sistem. Kur të përfundojmë raportin, ju dorëzojmë për mes e-mailës ose dhe fizikisht. Nëse doni, mundeni me lexu çka kemi shku në raport, edhe në fund ka duhet në shkrimi i takim pagusit. Ndonë se punëtorët i ka të deklaruar në ATK, biznesi nuk ua ka paguar me kohë kontributet, pensionale. Ankesa e punëtorëve del të jetë e vërtet dhe ndaj biznesit do të ndërmerën hapat e përcaktuar me ligjin e ATK-s dhe me procedurat të cilat i ndjek ATK-ja. Kontrollet në fjalë do të vazhdojnë edhe me tutje pasi që ATK sipas sistemit të saj do të riverifikojë nëse ky biznes i ka implementuar gjetjet dhe ka përmirësuar parregullsitë në fjalë. Në të kundërtën, biznesi rrezikon që të marrë sërish gjoba për mospagimin e kontributeve pensionale për punëtorët e saj. Sa po përfunduan vizitën e parapar për të realizuar sot, ku sipas dokumentacionit të prezantuar nga tatim paguse dhe gjendjes momentale që ne ishim aty prezent, u evidentua se të gjithë të punësuarit që ishin prezent në momentin e vizitës edhe ishin të deklaruar për periudhën e fundit të deklarimit të muajit tetor. Gjithsej të punësuar në këtë subjekt janë 21 punëtor. 17 prej tyre janë të deklaruar në periudhën tetor 2022, ndërsa 4 të tjerë kanë filluar punën në këtë subjekt nga 1 nëntor i vitit 2022. Prandaj ne kërkuam nga subjektet që të na prezantojnë kontratat e punës të punëtorëve të rinj, ku verifikua edhe ku kur ata kanë filluar dhe sipas kontratave është specifikuar se të punësuarit kanë filluar punën në këtë subjekt, po ashtu nga data 1 nëntor 2022, ashtu siç është deklaruar pra nga tatim paguesi sot. Neve na mbetet që të përcjellim gjendjen e deklarimit të tatim paguesit për 4 të punësuarit e rinj që kanë filluar punën nga 1 nëntor i vitit 2022. Afati deklarimit është deri më 15 dhjetor të po këtij viti. Gjithashtu sipas gjendjes sistemit të tatim paguesit, ne kemi parë që nga shtatori i vitit 2022 tatim paguesi ka deklaruar kontributet pensionale për të gjithë të punësuarit, mirëpo nuk ka arritur që të bëjë pagesën. Në rast të ndonjë parregullsie që mund të konstatohet nga gjendja nga zyra, nga sistemi që ne posedojmë, atëherë lënda do të përcillet për trajtim të mëtej në departamentin përkatës. Kaq kishim për sonte, vazhdoni na shkruajini kallzo.com për secilin rast të shkeljeve të drejtave të punëtorëve që e sheni, por edhe keq përdorimeve tjera. Vazhdonim na ndjek deri në emisionin e radhës mirëmbajtje.